Aksi rrugor Vllazërimi në qytetin e Durrësit, pjesë e Unazës, përballet çdo ditë me një fluks mjetesh mjaft të lartë. Mungesa e një semafori në këtë rrugë për rregullimin e qarkullimit ka qenë mjaft problematike, si për drejtuesit e mjeteve, po ashtu dhe për këmbëzorët. Më në fund, për këtë rrugë vjen lajmi i mirë se në këtë aks është vendosur semafori, punime të cilat kanë përfunduar për vendosjen e tij. Është vetë kryetari i njësisë administrative me numër 6, Serian Mazreku, i cili bën të ditur realizimin e këtij investimi. Mazreku thotë se vendosja e semaforit në këtë aks ishte e domosdoshme për shkak të numrit të lartë të aksidenteve të ndodhura, po dhe për faktin që lidh institucionet e Durrësit të ri, siç janë shkollat, qendrat administrative dhe qendrat shëndetësore me këtë pjesë të qytetit. Ja lajmin e mirë për gjithë banorët e Durrësit të ri. Për këtë semafor të shumë kërkuar nga gjithë banorët e kësaj zone, pasi në këtë aks ka pas shumë aksidente dhe me vendosjen e këtij semafori jam shumë i sigurt që do eliminohen aksidentet dhe nuk do kemi më viktima. Ky është një aks i cili lidh institucionet qendrore të kësaj zone me institucionet e tjera të qytetit. Hapja e këtij aksi është i domosdoshëm për shkak dhe të fluksit dhe të marrjes së shërbimeve në njësinë administrative numër 6. Ne kemi bërë kërkesë Bashkisë Durrës para 2 vitesh dhe Ministrisë së Infrastrukturës, por me ndodhen e dy aksidenteve para disa kohëve, Bashkia Durrës u vendos në dispozicion me buxhetin e saj për të bërë të mundur vendosjen e këtij semafori. Optimist për këtë investim të bashkisë në zonën që Mazreku drejton prej vitesh, ai apelon drejtuesit dhe këmbësorët të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor për të shmangur fatkeqësi. Ju bëj thirrje të gjithë drejtuesat të mjeteve të reduktojnë shpejtësinë. Gjithashtu dhe banorve të respektojnë sinjalistikat dhe të dyja palët bashkë të respektojnë semaforin. Kujtojmë se në arkun e 10 viteve të fundit në rrugën Vllazërimi janë aksidentuar me pasoj humbjen e jetës 24 persona, gra, bura dhe fëmijë, çka ka bërë që të konsiderohet si rruga e vdekjes, për të cilën banorët janë ngritur edhe në protestë.